fuqishme liri, e cila nuk ka qenë asnjëherë më e lirë, më e drejtë dhe më e ndeshme në historinë e Shqipërisë. Nëse në ndori, një minutë lutë, nëse në ndori, nëse lëvizja e parë studentore e viteve 1990 ishte organizuar si pasojë e lëvizjeve komuniste dhe ja ku na ka çuar sot, ne nuk jemi pjesë e asaj lëvizje më. Ajo lëvizje duhet të mohohet dhe mos guxoj kush na krahasoj ne me lëvizjen e parë të viteve 1990, sepse ne nuk jemi komunista, as bi komunistash, as biolish. Atëherë, faleminderit. Atëherë është shumë e qartë. Profesori është përfaqësues le themi i lëvizjes për universitetin. Ndërkohë që protestuesit e ditë më parë kanë kërkuar vazhdimisht që lëvizje, formacione, parti politike, struktura, grupime të evidentuara pas një sikle politike të mos marrin pjesë dhe të mos marrin megafonin, sepse protesta e tyre është paqësore dhe ka atëherë ka për qëllim vetëm kërkesa ekonomike. Dhe kjo është argumenti dhe kjo është përplasja e sotme. Pra nuk duan, askën dua bëj pjesë protestën edhe dua i qëndrojnë vetëm atyre kërkesave, 8 kërkesave të tyre që mbeten tërësisht ekonomike. Po më thuaj. Edi Rama, ke qenë pedagog ke artet figurative. Edi Rama ke qenë pedagog ke Akademia e Arteve. Shokur ke qenë ti pedagog, njësoj ka ngel, gjdo plak, gjdo telajo, gjdo hale, gjdo zyr, gjdo klasë, që hajde rregulloje. Është një intervistë vetë kuptohet, nervi të riut, nervi studentit, indinjata e tyre në 27 vite thotë se s'ka ndryshuar asgjë në Fakultetin e Arteve. Një kërkesë drejt për drejt e kryeministrit, ndërkohë që nga pas krave të mi dëgjohen thirrjet jo për çarje, jo politik, jo grupime politike apo lëvizje të caktuara. Edhe sa i përket asaj lëvizje që tham pak më parë, ajo që ju nuk dëgjuat ndoshta edhe nga zhurma, është se të gjithë kërkojnë që pikërisht lëvizja, e cila sipas tyre ka një prapavërtet të majt ekstreme, të mos jetë pjesë në protestë, sepse sa herë që ata janë përfshirë sipas tyre, protesta është për çarë. E kuptoj. Ndërkohë situata është qetësuar, është larguar fare prej andej profesor Jani Marka? Turma e ka larguar? Me sy të lirë nuk di të them se ku mund të ndodh, po turma e ka larguar normal sepse nuk duket me sy të lirë. Edhe një argument se është qetësuar turma është pikërisht se ai është larguar, por duhet bëjmë dije që lëvizja për universitetin është një lëvizje e njohur për aksionet e saj gati ekstreme ndonjëherë, siç ishte edhe salta në kokën e zonjës Nikola apo qëllimi me gjuajtje me vezë e kryeministrit, pa kanë forma disi radikale të protestës së tyre dhe ata e kanë treguar në gjithë këto vite. Po sot studentët nuk duan që ta radikalizojnë këtë protestë. Ata thonë që do t'i mbetemi asaj proteste të pastër të para 5 ditëve, që është vetëm për kërkesa ekonomike, madje kanë artikuluar që nuk kërkojnë as heqjen e dorëheqjen e ministres, por që ministret plotësojnë kërkesat e tyre, sepse ata nuk mund vazhdojnë dot më me këtë situatë në universitete. Pra ata i mbeten gjithmonë, studentët e kanë fjalën, i mbeten gjithmonë kërkesave parimisht të artikuluara ditën e parë. Kuptohet i kanë shtuar dhe kërkesat të tjera, sikundër është vetigu i profesorëve apo kurrikulat universitare, por këto sipas tyre janë pjesë e të keqes që ndodh sot në universitete, të trashëguar në 27 vite dhe duan që të bëhet më mirë, por ajo që nuk negociohet mbetet gjithmonë përgjysmimi i tarifës, kërkohet një përgjysmim i tarifës në mënyrë urgjente, pasi ajo mbetet e lartë dhe shkon mbi 400.000 lekë, mos gabojmë, për tarifë jetore. E kuptoj, po kjo është situata që mbizotron. Ndërkohë, mes protestuesve, situata është apo jo e qetë, se po shikoja pak më parë për mes pamjeve drejt për drejta që na ofroni se kishte dhe mes tyre gati përplasje fizike. Po pra se janë të rinj të lëvizjes për universitetin, përplasja ndodhte midis grupimit të rinjve për universitetin dhe të rinjve që protestojnë vetëm për kërkesat e tyre. Dhe të rinj që protestojnë për kërkesat e tyre kanë ato 8 kërkesa, nuk kanë qëndrime radikale. Të lutem, jemi live. Na sqaro edhe një herë më qartë sepse aty nuk u kuptua kur jo një zë. Çfarë ndodhi? Qëndrojnë thjesht janë disa lëvizje që shumë na përçajnë. Por ne po i tregojmë që ne jemi një dhe ne nuk përçahemi dot me ato. Po, aktorët e asaj lëvizje kanë folur edhe më herë. Dhe ne i nxorëm se ato po na kundërshtojnë
shumë prej studentëve këtu po i thonë që ju jeni partjak. Në të vërtetë ne nuk jemi partjak, ne kemi në ardhur për një qëllim. Prandaj edhe ne i përzum. Ata duan na përçajnë. Dhe simboli protestës sot me është vetëm goma. Përfshirë gjithë gabimet që ka bërë Ministria e Arsimit dhe politika. Dhe protesta është jo politike. E theksojmë, jo politike. Avash, si presë. Si arrini t'i shtuani, që janë pjesë e lëvizjes? Është shumë e vështirë, sepse ka një përhapje gjërë lëvizjet studentore, lëvizjet që janë krijuar, dhe nuk ja u dim realisht qëllimin e tyre. Por ama kjo është vetëm protestë studentore dhe do luftojmë që të mbetet kështu, vetëm protestë studentore. Keni frikë se mos politika? Kemi frikë normal që edhe nga politika, po dhe nga propaganda që bëhen nga organizatat. Sepse ne e dim shumë mirë se organizatat janë në menaxhimin e politikës. Atë për ta bërë për qartë për ata që na shohin, nëse vjen dikush një organizat etj, si puna e zotërisë, ju do largoni në tjetër. Patjetër që po. Kjo protestë është vetëm e jona. Ne gabuam, por ama dje larguam dhe banorët e Astirit dhe ju kërkoj falje. Por ne do mbrojmë kauzën tonë. Ju kërkoj shumë falje sepse ne po kërkojmë drejtat tona duke mohuar drejtat dikujt tjetri. Por ama po mbrojmë kauzën tonë. Dhe to që janë pjesë tjera politike, deputet që mundohen të vinë, ose pjesëtarë të organizatave tjerë nuk kanë vend këtu. Këtu kanë vend vetëm studentët dhe njerëz që merrin intelektual që janë të papërfshirë politikisht. Po ulen studentët ndërkohë, po i shoh që po ulen. Pikërisht. Po ulen sepse duan që të shohin personin që flet, atë që merr iniciativën dhe mban fjalimin, duan ta shohin në fytyrë dhe të mos ketë më situata si pak më parë që u tensionuan deri në atë pikë sa mund të kishte edhe përleshje fizike. Të pëlqej televizionin tuaj, i cili po jep me devotshmëri televizje kaq fuqishme revolucionare, e cila mendoj se do revolucionarizoj gjithë jetën e vendit, qeverinë do vërë shumë lëvizje administratën, ku vendi po bëlloj presidenti, që të gjithë së bashku ta çojnë jetën përpara. Jo vetëm që ekziston mundësia të trefishojnë fondet për arsim, po dhe në dekët e tjera. Shqipëria do eti përpara në dritën e shkërqimit djetë kësaj lëvizje të madhe studentore. Ne si të moshuar i po bëjmë i ri. Unë jam 74 vjeç, tani e që vete 20 vjeçar. Të rojë rinia, të rojë Shqipëria. Të rojë juve mediat kaq të mira të Shqipërisë. Ju paqim sa malet. Atëherë ishin fjalë me zëmër të një të moshuari, e falenderoj. Vazhdojmë që ndrojmë me protestën e të rinjve. Nuk e di nëse keni ndonjë pyetje nga studio. Të Tiranë do të njerëz, për mirë, jo për keq. 24 janë këto ku ju shikoni kolegun Erion Skëndaj, ndërkohë në krahun tjetër të ekranit të shikoni disa pamje të tjera që është duke transmetuar live Partia Demokratike. Për hir të transparencës më duhet ta jap këtë informacion. Ndërkohë Erion, a mundemi të kontaktoj me profesorin Jani Marka, edhe kjo për hir të transparencës, duhet dëgjuar edhe zëri ati. E kemi të mundur. Unë kërkoja që ta kontaktoja, por unë nuk e di ku ndodhet. E kuptoj, ju jeni në një pikë që nuk keni fushpamje, e qartë, po. Absolutisht. Nëse do t'ishte këtu, do t'kishte reagime. Fakti që nuk ka reagime do thotë që nuk është në këtë pellgun këtu. Pra nuk është para Ministrisë Arsimit për momentin, ndoshta është larguar edhe për t'i dhënë fund asaj përplasje, atij incidenti që realisht ka ndodhur në. Atëherë po më bëjmë me shenjë që mund të jetë në periferi, do shkojmë ta atakojmë. Okej, ndërkohë ne qëndrojmë live, ju japim juve kohën e duhur që të zhvendoseni atje ku ndoshta gjendet profesor Jani Marka, i cili është ngjitur në podiumin e improvizuar në këtë protestë, ka dashur të flasë, ka nisur të thotë diçka në lidhje me dhunën dhe frustrimin që ndjehet sot në universitetet shqiptare, por është penguar nga ana e protestuesve, është larguar me forcë prej andej të irrituar protestuesit kanë deklaruar edhe për mikrofonin e News 24 për kolegun Erion Skëndaj se njerëz të tillë nuk pranohen në protestë. Jani Marka është një pedagog i cili prej kohësh është i aktivizuar në fakt me lëvizjen për universitetin, ka qenë në kryet protestave edhe të mëparshme të studentëve që janë organizuar, por studentët e protestës kësaj here pohojnë
se këto lloj lëvizjesh apo organizatash janë gjithmonë të drejtuara nga politika. Prandaj njerëz të tillë thon ata ne nuk i duam në protestë, sepse protesta jon për herë të parë thon ata është tërësisht e pastër dhe ne nuk duam që ajo të bëhet pjesë qoftë nga politika, qoftë edhe nga lëvizje të ndryshme apo organizata. Tani politika mund të qëndrojë në distancë ndoshta, por ofron pamje të drejtë për drejta edhe politika, siç bën Partia Demokratike, pamje të së cilës ndoqën pak më parë. Po, ju dëgjoj Erion, po. Ola më dëgjon, atë kam zotin Marka i këtu nuk e di se sa mund të duket sepse nuk duam të afrohemi dhe të krijojmë një perceptim. Duket. Sepse ju pam që ju larguan, por edhe ju patët një insistim që të mos largoheshit. Po pse na larguan? U shtrua dhunë. Unë kemi qenë shqiptar si aktivist që shtruar një dhunë e jashtëzakonshme ndaj nesh, edhe në rrjetet sociale, edhe me kërcënime. Janë gjuajtur aktivistët tona gjatë ditëve para, dje e pardje. Në rish dje ka qenë një presion shumë i madh. Unë doja të mirja fjalën dhe pikërisht flisja kundër dhunës, dhe në atë moment imagjinoni, mund të jenë studentët dhunshëm? Jo, e kam si pyetje retorike. Qartë, po studentët kanë protestën e tyre, ju pse bëni pjesë e kësaj proteste? Jo, unë bashkë me student, jemi pedagog. Ta sqaroj deri në fund. Ne, pedagogë dhe student, jemi bashkë për të bërë universitetin. Ne e banojmë universitetin. Nuk ka kuptim në universitet vetëm me pedagogë. Si individ tani jo si status, kam vite që protestoj çështjen e universitetit. Ne kemi protestuar vazhdimisht për të njëjtat kërkesa edhe para 3 javësh, edhe në janar. Dhe tani që kauza, edhe kemi qenë që ditë dhe gjatë atyre protestave, ju thoni pse jam këtu? Kjo është se kuptoj. Jo, në pyetja shumë konkrete. Pyetja që unë po ju bëj është, përderisa shumica nuk do që ju të merrni. Kush e tha këtë? Cila është shumica? Ne ishim aty. Ata që ushtrojnë dhunë, ata janë shumica. Dhe organizojnë dhe janë në ballë të gjithë marshimeve nga gjitha universitetet. Janë të njëjtit persona që ju atakuan. Do kemi kohë që të në gjitha fakte. Do shikoni se kush kanë qenë njerëzit, dhe cilat parulla janë thritur, dhe cilat kauza po marrin zjarr këtu. Janë ato teza që ne kemi shtruar gjatë gjithë këtyre viteve, që janë, të lutem. Nuk ju bjen ndesh tek teza. Po. Ajo që unë po ju them është, pse duhet bësh ai skenar, ajo skenë para kamerave, u krijua përshtypja e përçarjes, kur një pjesë thonin që ju të mos flisni. Kush e tha? Erion, sipas profesorit, pse larguan nga aty? Që duhet flisja. Ardit Gjoklaj ka. Atë mirë, na shpjegoni pse ju larguan? Sepse janë dhunshëm. Një grup i dhunshëm ka zaptuar një pjesë protestës. Kaq e thjeshtë. Imagjinoni, mund të një student gjuaj pra që të dëgjoj fjalimi i tij. Mund të si mendon. Dhuna ndodhi më pas. Po pse nuk donin që të dëgjohesh? Po pyet, më shko pyet ata pse pyet mua. Unë pyet ata çfarë më argumentuan që lëvizja që ju përfaqësoni është një lëvizje më të radikale dhe ne nuk duam dhe nuk po pra i dhan provat dhe në të gjitha protestat kanë thënë që janë radikale. Cila është prova? Po pra kjo është prova që në të gjitha protestat kanë qenë radikale. Se ky është opinion. Protesta hedhja salcës është akt simbolik. Akt simbolik. Po. Protesta tjetër e gjuajtjes me vezë. Ku? E kryeministri. Akt simbolik edhe ato britanike që kanë gjujtur me vezë. Absolutisht, ata nuk e duan këtë pjesë. Po duhet të kuptojnë dhe të thellohen. Edhe ne nuk duam dhunë dhe nuk duam grushta. Edhe ata duhet ta kuptojnë. Dhe liria e fjalës është shumë e rëndësishme. Erion e ke emrin? Erion. Jo, ajo që unë dua të them është që ju pse nuk protestoni në një vend tjetër të grumulloni? Jo. Keni ju vendin tuaj? Le të shkojnë ata në vendin e tyre. Ta të dhunshmit. Ta të dhunshmit le të shkojnë ku duan. Ne të kauzës do i qëndrojmë deri në fund. Mirë, po 5 ditë nuk ka qenë e dhunshme, u bë e dhunshme. Jo, ka qenë, ndoshta s'ka qenë për ty. Po ne që po flas, unë flas në emër tim, jemi 50 veta, 60 aktivistë, që ka plot dëshmi, vajzash dhe djemsh. Jo, si e dakord. Ju mos jeni 60 aktivistë, po një imponojnë një turme me 20 vete. Jo, absolutisht jo. Absolutisht. Kur ishim 20.000 vet, të gjithë na dëgjonin, ishim zërin tonë, sepse ishin 20.000. Kur janë si dje, si sot, që janë pak dhe ka njerëz dhunshëm, është më e thjeshtë për të ushtruar dhunë dhe nesh. Të martën, ku këtu t'jem prapë me mira, të kthehet sërish liria dhe demokracia. Kolegja Ola Bruko në studio më thotë, pse nuk keni folur më herët? Pse sot? Pse nuk ju keni parë më herët? Mua, i thuaj kolegët të shkojë të informohet. Jo, kemi qenë jam shumë e informuar për hir të së vërtetës. Nuk jeni ju me sa duket.
Studentëve kanë bërë me dije që në fillime dhe me thirrje të vazhdueshme. Nuk kërkojmë atë strukturë politike të na bashkohet. Madje kanë larguar dhe deputet, demokratike të paktën siç kanë dëgjuar, kanë larguar edhe banorët e pastirit që kanë një kërkesë, kanë bërë gabim. Po ndoshta vetë banorëve po, mendoj unë personalisht. Po pra, e kanë bërë në funksion të asaj që nuk duam që ta ludohet. Si mendoni ju kush janë përfaqësuesit e kësaj? Nuk ka përfaqësues. Okej, atëherë kush janë këta që vendosin? Jo, ne nuk mendojmë, a ka mundësi të na sqarojë profesori çfarë mendon ai Erion, të lutem? Kemi plot që na ndjekën dhe na vijnë pas. Nuk kemi vetëm aktivistët, kemi Çdo të thënë si mendoni ju, çfarë mendon profesori? Po, kronikën në datës 22 nëntor. Atëherë çfarë mendoni ju profesor? Kush e udhëheq të protestë atëherë sipas profesorit? Protesta jashtëzakonshme në kuptimin e Kush e qytetarëve. udhëheq protestën? Askush. Po atëherë? Vetëm studentë. Po tregoni, po flisni që ata personat e dhunshëm po drejtojnë protestën, thoni ju. Tani po thoni jo. Është një dhuna ka ndodhur me episode të veçanta. Dhe presioni ndaj nesh ka qenë jashtëzakonshëm e përsërisë. Por ti thua kush është fytyra që e udhëheq të protestë, për momentin ende nuk ka një fytyrë. Ne kemi intervistuar nga 3-4 persona thuajse për çdo fakultet. Që mund të jenë në total, mund të jenë 70 persona që qëndrojnë në krye të çdo marshimi. Si ata që vijnë nga inxhinierit, si ata që vijnë nga Fakulteti i Shkencave Sociale, Natyrës. Në Fakultetin e Shkencave Sociale që udhëheq marshimin. Janë persona të cilët janë nuk janë aktivistë të televizjes për shembull? Jo, nuk janë edhe ata. Je sigurt? Janë edhe ata, por nuk janë vetëm ata. Po, ne nuk kemi thënë Erion që jemi vetëm ne. Nuk e kemi thënë asnjëherë këtë. Dhe as nuk duam asnjë merit që jemi vetëm ne. Ne kemi thënë do jemi bashkë të gjithë, por të mos të politizojmë natyrisht. Ne kemi lëshuar thirrje dhe e thrasim sa herë që është jo politik. Po, çfarë lëvizje jemi, çfarë qëllimesh kemi? Po, çfarë shkruajmë për universitetin? Si interpretoni ju? Kur keni protestuar për herë të fundit në datën 22 nëntor të këtij viti? Përballë kryeministrisë. Me kauzën? Kauza të uleshin tarifat dhe të rritej buxheti për arsimin e lartë, të hartojë një politikë për tekstet universitare. Njëta kërkesa pak a shumë. Po si ishte kaq masiv? Jo. Ne nuk ishim kaq. Si mund mashtroj për këtë gjë? Ka ndodhur një sinergjizëm. Studentëve ju ka vajtë si kam palc. Gjithsesi, si do veproni ju tani më? Unë si person, ju si person si lëvizje. Njerë bëjësire që mos ketë dhunë. Një. E dyta protesta duhet vazhdoj. Partit, kemi bërë një komunikat dje, partit largohen nga protesta me ndikimin e tyre partijak. Protesta tjetë e studentëve, e pedagogëve, nuk po t'i përjashtohen e pedagogët, flasit universitetin, e qytetarëve të tjerë. Dhe të martën ku fillon shkolla, uroj që këtu, qoftë se qeveria nuk tërhiqet ndërkohë, se mund të ndodhi në një tërheqje, uroj që kemi zhvillime pozitive për të plotësuar kërkesat. Po, nuk do të pranohen në protestën e së martës, lëvizja për universitetin dhe asnjë lëvizje tjetër, është të artikuluar qarta Erion. Asnjë libër, s'kam shqit në korrupsion, asgjë. Nuk doja të thoshe që janë organizator për persona që marrin herë megafonin dhe flasin, që janë edhe të rastishëm, jo domosdoshmërisht ata që kemi parë. Sapo deklaruan që ditën e martë nuk do të ketë asnjë lëvizje, duke nisur që nga lëvizja juaj, po. Duhet t'i bindemi në duan ata, jo. Do të informohen për këtë dhe të them një përgjigje. Tani jam i pa informuar për çfarë po më thoni. Jo, e deklaruan lart. Po, dakor. Unë jam i të mendojmë. Çfarë do të bëni ju pra? Do të vini në protestë? Këtë që po më thoni. Do ta verifikoj këtë që po më thoni. Apo do të ketë një protestë tjetër nga lëvizja për universitetin? Unë besoj që ne nuk ikim nga kjo kauzë. Kauza, ne kemi pjesë e kësaj kauze prej. A do jeni këtu me? Po besoj që po. Jo në protestë në vetë. Jo, pse do jemi në protestë në vetë? Çfarë arsye? Doni ju të jemi në protestë në vetë? Jo, absolutisht më bëjmë pyetje nga studio, unë po ju apërcjell. Jo, pse do jemi në protestë në vetë? Për çfarë arsye? Sepse nuk ju duan në këtë protestë, pra, shumë e qartë. Jo, pa studios. Përçarja ndodhi. Ne dinim se ç'a ndodhi aty. Ne ishim duke me biletës jatëm dhe mikrofonin dhe ishim shumë të qartë në atë. Në moment përplasja ndodhi me ata apo me televizionet. Nuk ka ndodhur përplasje me televizion. Jo, qartë. Asgjë. E qartë, Erion, okej. Falenderojmë profesorin. Nuk ju ftuam atje sepse nuk duam që ne të bëhemi provokim për një përplasje dhe thon pastaj bëri media. Ne ju falenderojmë që jemi. Kemi qenë gjatë gjithë kohës dhe për persona që përfaqësojnë lëvizjen tuaj ne kemi
lidhje direkte. Shumë mirë. Juve Sot ndodhi përçarje e parë kur u ngjitët ju. Jo. Ne kemi gjithë këto ditë që po akuzojmë për përçarje. Gjithë këto ditë. Po ne nuk kemi për përçarje. Përçarje ne kanë dashur të na largojnë nga Po sepse nuk e nisët ju këtë protestë, ka nisur këshillat studentorë. Erion, të lutem, mund t'ja sqarojmë këtë profesorit? Prezencën tonë këtu, po dhe shumë studentëve që arrin të gjykojnë. Po. Symi transparent. Po. Në studio ju bëj një pyetje konkrete. Të lutem Mola, mund t'ja përçosh. Përshëndetje zoti Marka, jam Mola Bruko, jemi live në News 24. Përshëndetje. Më lejoni t'ju pyes drejt për së drejti, shkurtimisht ju lutem. Ju thatë se nuk jeni të informuar në lidhje me atë që do të ndodhë të martën. Ndërkohë ne kemi dëgjuar live në News 24 të artikuluar qartazi nga protestuesit se asnjë lëvizje nuk do të pranohet në këtë protest, asnjë organizatë dhe asnjë parti politike. Kjo është një protestë e pastër, e nisur nga këshillat studentor dhe do duam, thanë ata, të mbetet e tillë. Tani ju thatë për kolegun Erion Skëndaj se lëvizja për universitetin, protestën e fundit e kishte realizuar në nëntor. Nuk ishte kaq masive, me sa duket nuk u janë përgjigjur të gjithë thirrjeve që ju keni adresuar për gjithë studentët dhe kanë ndodhur që janë grumbulluar tani në këtë mënyrë. Duke qenë se e kanë artikuluar qartazi që nuk do të pranohet askush, asnjë lëvizje, ju çfarë do të bëni të martën? Do të vini sërish apo do të keni edhe ju të organizuar një tjetër protestë paralele? Me që qenë ka kështu, dhe unë jam që pas 30 minutave nuk komunikoj përveç se me media, personalisht më duhet të informohem dhe të flas me gjithë aktivistët që jemi, por për dhe një përgjigje të përgjithshme, me siguri do ketë komunikat nga lëvizja, këto që po thonë. Por si person, individualisht po ju them këtë. Ne nuk jemi për përçarje të kauzës, dhe në këtë kuptim nëse dhe të gjithë të tjerët nuk janë për përçarje të kauzës, nuk ka zot që na zbon ne nga kjo kauzë. Ne jemi dhe kemi qenë prej vitesh për një arsim publik falas, demokratik, dhe të luftojmë deri në fund. Pra, mendimi im personal është që ne të martën, nesër, do jemi sërish këtu, më të vendosur se kur. E qartë. Faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patët me News 24. Okej, Erion, faleminderit për komunikimin për intervistën që zhvilluat me profesor Markën. Dua të shëroj publikun se për shkak të largësisë e rajerës shkëputej zëri dhe nuk arrinim të kuptonim ndoshta qartazi, prandaj edhe ripërsërisnim pyetjet në mënyrë që të kuptonim thelbin e asaj që po thoshte zoti Marka, kuptohet situatës kaotike që mbizotron atje dhe valët e mikrofonit e rajerës humbisnin, sepse kolegu Skëndaj ndodhet shumë larg kamerës, le të themi, po ju jap disa informacione teknike që të arrini të kuptoni se çfarë ndodh në transmetime të drejtë për drejta të kësaj natyre. Po, Erion, nëse je ende në lidhje të drejtë për drejtë? Jemi ende? Lidhet drejt për drejt dhe po mundohem që t'i afrohem personave me megafon që gjithmonë ngjiten në një karrige dhe përdorin si tribun për të folur dhe për të parë. Gjithsesi nuk e di fatin e karrige, se vetmja karrige që sot është mundur të futet në bulevard, sepse nga studentët ka mësuar që ditë të tjera nuk është lejuar nga policia që ata të fusin një pedan, një karrige, një diçka që ti evidentojnë mbi të tjerët. E kuptoj. Pra në këto momente po ja afrohemi qendrës, aty ku marrin fjalën dhe flasin. E ndjekim do doja të ndishim edhe një herë, ndërkohë që nëse e ka